Ten flower, ten flower, po kthehem kështu tash. Ua. So lola. Ten flower. O dorsak, po jam lojë te ky profili tjetër o dorsak. Këtu jam të majtë vetëm kështu, kurse këte jam lojë. Thank you. Hajtam, thank you. Prit një herë dyshin. Tu e lashtë hapur për, për me shtu follower, shyqyr zotit, më ardhën shumë njerëz këtu, më kanë ndjek gjithë ato. 871 vetë më kanë ndjek tash dy orë. Vetëm live. Double, double, double për due. Hajde, kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Bravo, Dursak. T'i shtoftë zoti. Aty ta kena lon punën ty moj Hecakaj ty aty na mujna neve ne na japin gifte këtu kurse ti punon në puf masi pe di ça është pufi. Unë s'e di ça pufi, unë jetoj në Itali, këtu s'ka pufa. Nuk di ça puf, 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 puf. Puf, e thënë ai fish mi do puf, do purra që dashin për livalle. Pasha zotin, këta gjermanisht puf, se sha qa janë ato puf, puf. E kum ditën. Ato e din, kjo e din se kjo që të punon. Hello. Ka ndesh, femër, tha ka Ciao, Oscar. How are you? Ajo, bova ki vetë punon në puf. O, zot që s'po. Ma bëni followin o njerëz, hajdeni, të gjithë më ndiqni. Dai, voglio regali, ragazzi. Hajde na hidhni dhurata tash, dyja anët. Gjuni një dhuratë, hajde një sa pak ditë se Ela shkon e operohet, o s'keni për të më pa për një 4-5 ditë kështu, kaq seksi, kaq zbukur, keni për të më pa ndoshta një 5 minutë kështu në spital. Na gjuni të ditë që jam i to me veshur bukur. e. Hajde se marr vedin shpejt. Ma bëni follow o njerëz. Kurorën e kristalit, kush më na nis? Faleminderit, ma ju. Po i kam kurvar që serdh një lojë ma morë. Ata po menojnë që ja kom fut bllok. Ta po ju del moj bërner, se s'ki hall pa ju dal. Jo, s'ka nardhë, pasha zotin s'ka nardhë o Ela. Asnjë, këtë tjerë janë. Këta kur s'më kanë gjujt giftin këtë akont i madh. Asnjë hiç. Këta këtë tjerë janë. Hajde inshallah janë të hajtë. Faleminderit shumë gjithëve. Këta me pikatore janë, nuk janë sikur ata që E di. Pa dhe këtu të unë që me pikatore kanë gjujt, përveç që kjo vajza më ka gjujt dhuratën më të madhe. Gjirafën. Ja, këta janë me pikatore. Këto tanë me pikatore. Po varja mu më mirë pak se hiç, ça, ça kena me ba? Prej sa, sa fitove 20.53 dollar këtej, e plus 12.79 këtej, i kam fitu tash 2 orë 26 minuta, 33 dollar thuja. 83 dollar i fitojnë prej sekond tjerat. Y, sa ju gjujnë, kur të plasin luanët, kur të plasin. Don Remo, faleminderit për dhuratën e parë për mu. Shumë faleminderit. Ke më të bukur. Grazie, zemra. Je shumë e mirë. Reli, reli, dursak, faleminderit. Si shpirt. Ua, më zë gjumi, unë e pramë si vokë, jam tonë, më jam konë më të mirin gjumë. Ua, më zë gjumi. Bani follow edhe like se më shtit me fjet. Reli. Ne gjoni këtu, sa të hapet të renditje, kemi për të ngjyt tona dhuratat të galerisë. Lulet, petullat me vrim, kapelet me mustaqe, okej. Edhe pak hapet, edhe një 7 minuta. Hajde ne kush po mi plotëson 6 Sei molto bella, kapela. grazie. Hello. Çfarë trupit të mirë paske, faleminderit. I hi. Hello Reli, how are you? Happy Mother's Day. Thank you, thank you so much. Dita ka kënë dita e nanës. Dje. Mu kesh, ja kishim bërë një meme Macronit. E di që shmi bojnë tash kështu me fytyra sikur më kon ata. Jo, më gruaja jote, o budall. Na shqiptarët, ua Reli, faleminderit. Interesante kanë Thank you. bërë, Mamma mia. E, e, në fakt, për ne shqiptarët festa e nënës është me 8 mars. Po, me 8 mars, a kështu. Kurse për botën festa e nënës e, Sot u ka ka. kënë dje. Sot po dje se ka shku. Po. Hajde një like o njerëz dhe follow 100 veta këtë të nejtën. Oj, Mik mama filtri ka herë, po ndasht. Jam e mirë o pa filtr. Hello. Mira, që nuk kam shel goja, jam i tak, tak, tak. Malsor, faleminderit Malsor. Nuk e di pse. Që të kam shel. A, tu kam prish Bonjour. në në jute, til jashtë. Messi. O Ardi, kudro e këta mas me sha se për zotin t'ju shaj keq, se s'kam shumë nerva. Bano djem të mirë se sonte kanë hyrë tanë njerëz të mirë, mos na prishni to harmonin Bëni tap, tap, tap. me follower, me kështu, me hi me shahun, tash me t'ju kap me libër shtëpiet. Se s'po kam as qef me ju sha sonte. Rreni se deri tash jam tash 2 orë veç gati tanë njerëz të mirë kanë hy. I am from Albania. I live in Italy. Vivo in Italia. Marcos, thank you. Na gjeni më në gjë, o, trapa. Ua, 80, 90 veta, 80 veta. Hola. Rayleigh, thank you. Where are you from, Rayleigh? S'kan gjë këta. janë John, të thank you. Mel, thank you. Tri, Stupenda. tri Ti lule, tri ringrazio. ta thin privat. Më kanë mërzit mua me këtë. Sa mirë shyqyr Zotit që na kanë hyrë njerëz të mirë. Për Zotin. Plasi fort të atë mira të këqij, tu si ti bën kur shi. Ciao. Ujna një hajdi. Alcer. First give double. First give double. Hajde kena herë dyshin, gjurin në i sen. Oh, Akoma në i, në i burr, këtë tamam burr që i thot vetet burr. A kam në i burr këto, ato në Malsor, kush më thank thot you. dashnore. Mel. Hajde kush po na gjun këtë koralin. Dashnor të me, o Na gjuni koralin, se më shkon edhe me këtë fustani sa si i Hajde bëj me qiell. datë, Krisma një gift mirë që të, hajde. Vivo in Italia, bellezza. Sì, vivo in Italia. Pasën, zgjojëm nga gjumi. Zona di La Spezia. Cinque Terre, lo Sherif, conoscete? Hajde o Sherif me këto lula, hajde ma gjall, ma gjall, ma gjall, ma gjall, Sherif. Speak English mm, poco. Where are you from? Reli, sei qua? Iku ai po hajt, të që piki gjudi. Luki, ku jeton në Itali jetoj. Shqiptare, shqiptare, yes. Albanese. Por zotin futini më në lojë. Malsor. Faleminderit. Edhe dy minuta na hapet galeria e re. Bell Group, thank you. Endri, she, një 2-3 vjet kanë gjujt dhuratën e parë mu sonë dhe te ky profili i dytë. Çuditshme. Ju kam pëlqy. Ich folge kein ohne support, mos më marrë grenin nervin. Po më ishte, më shtuk ne. Gjune aty gifte po deshe, për, për ndryshe pirdhën, jes, jes, mos 10 lule, andate a dormire Gino, vai a dormire tu. E c'hai una certa età. Noi siamo ancora giovani, possiamo stare svegli anche la notte. Invece tu vai a dormire. 10 lule, ha mër malsor gjuj 10 lule, he burrë që pa gjuj një lule aty me pikaturën, hedhi mër 10 lule, hec mër burrë. Sa mirë je, faleminderit. A iku tash, u do të me gjujt në ato sekondat. Hajtë, s'ka gjë. Dëgjoni tash, tash na hap renditja e re. Të gjithë me na plotësu galerinë. A dini ça më duhet tash? Më duhen 40 lule. Malsor, apo i plotëson ti? Kam të satan ti, baba bos. Për jashtë. Më duhen 40 lule. 40 rose mi servono për la galleria. Hajdeni. Më plotësoni galerinë tash. Sa është hap galeria e re. Endri, faleminderit Endri, ua më holli buqet me lule. Dëgjoni galerinë tash. Malsor, apo fillon ti, a ke komën e marrë ti, dorën e marrë, apo jo, se më duhet me plotësu atë, ose Endri, apo mi plotëson ti Endri, lulet. Duhen 40 lule të vogla, ato lulet kanë një pikëshe. Sa mirë i fol kaloj ose i lason. Po të shumë e boj, tu po janë edhe kështu. Hajdeni të gjithë lulet në dyja anët. Bravo! Malsor i ki plotësu, Endri i ki plotësu. Tash keni për të më hedh petullat me vrim. Me duen sa më duen petullat. O ju vari karsa, një kompjuter në gift të dalë shifon. Po tash po i flas se çka kemi bë. 20 copë të petullat me prit se po i vej me unë jam të i vu. Këtu ti vej që ti shofin. Po që edhe se din, a kupton, edhe nuk e din, tash unë po ju tham. Par zotin plotësoni një gjë në galeri se Sekreti është me i fol lojës, me qenë me humor të mirë, me qenë. Po, po ja, a din pse jam me humor të mirë, se edhe kam fjet. Mm. Për zotin, se mos me pa fjet. Pushim, e ke. Kam fjet tonë ditën, sot veç u çova që erdhën daja ato, najta i fije qut me to, tu bo muhabet, ja kam fut prap gjumë. 20 petulla me vrim na duhen, kush po më i plotëson i pari? O, kara, me zile, ani të gjujt. Këto është galeria ma vogël. Hajde, na i hidhni 20 lule, edhe këtej. Këto është e vogël të profili 2. 20 lule keni për të hedhur. Hajde, një petullat me vrim, kush po m'i plotëson? O, që budallesh kam unë këtu, Te i ke manjak e pem pa kokra, të shtë të pak të një fije janë të najtë ma ortë. Me bajnë kaj koment kështu po. O njerëz, hajde ma gjuni më naj pikë. O, o Ushirë da so, ku zë vëldirë ushirë da soli live? Ku ku zë vëldirë? Në nuk ka pitu. Ten flower. Ju dalshin mend. Të grata martu më shkoni. Lege. Hajde një 10 lule, 10 lule, 10 lule. Këtë 10 lule. Bravo, Indri. Faleminderit, ti shtoftë zoti. Mi gjuni 10 pikë, o budallej. Prit tash, Indri. Po pate mundësi Indri më plotëso ato petullat që janë ato çambelet, i zët copë më duen. Po pate mundësi. Fillu në TikTok universin. Hmm. Po mi plotësoni. Double. Double. Më tha njani mu tha, do të gjyj, cash pik, jo thash më gjyj cash pik, tha O Indri, po ti ka lënë marrë burrë te profili aty më plotësoni gjë në galeri? Osmani, falemi. Osmani, a mundesh me mi nis 20 lule? Okej, më gjujti, aq sa i thash, edhe më shkrujti, hajtë tha tash i bom kështu show. Qa show më? Tha, zhvishu. Thash a të kalon mendja, tha okej, tha, ti tha je hajdute. Po jo mërë sa punë hajdute, po tash njeriu zhveshet. Normal kur bën për vedi, jo i zhveshesh në kamera, po i zhveshesh në dhomë të hotelit. Unë thash 30 euro, 40 euro më jep TikToku, mu thash jep, do për atë me të zhvesh ti tha, "Ah, hajdute maj ato para haram, po i ke pirë. E, në gjaj nuk ka faj se ka femra që e bojnë këtë gjë këtu. Allo për, allo për 10 euro, 20 euro. E bojnë, moj. Paguj ta tha, zhvishu, thash po ti, unë jam prostitut, do s'do marr. Po ka që e bojnë, oj ti, prandaj ju duket çudi këtyne disave. Si e boj? Ja, jo jem ta e thonë o shqip, ama ishte i huj. Si e Sa boj? buzësh. Po e bojnë, mi si se bojnë, shoqja asaj, e din ti ajo, ajo e pëhit me lesh që fut të gishtat, për i shqipojnë, thot nisi që dush, fa, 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 e din video që e kena po ne, që na ka ardhur. Ai po thoshte në kamerë. A në kamerë se di, po mm, kështu i bojnë shumë gjona i bojnë për, për, për lek, për shumë pak lek. Prandaj jam mësu kështu. Telefonin në anash, duket se kishte edhe i telefon tjetër, do të me filmu. Po maj ta ma me të filmu. Mo zhvesh, Po, a di unë zhveshen me qef, me një që të, që të më pëlqen, por shkrute mu në dhomë hotelit, ja kështu, në kamera, po s'jam, s'jam kara unë mu zhvesh edhe me më hellë në tanë rrjetet sociale me më degjeneru muaj tjetër. Gjithë të më shkryt gjermanisht, unë menova Thank se you, faleminderit. Gjithkohës, u, mas është e që më gjujti mua ditë? Ai do me thonë, nuk o kjo historia që të regova, po Ah. ai ishte që më folte mu vesh gjermanisht, e unë mendova se on gjerman. Mhm. Këtë ty foli shqip. Po, foli shqip. Mu s'më ka ngacmu si gjë. Po që më ka gjujt? Ka ngacmu se Thank you. po e se në shoqe, e la shumë si mut. Ta ajde takom edhe unë kështu thash unë o bastard, thash unë lek kesh kam sa dush, thash po. A do me më gjujt tu me mor naj loj. Thank you. Ama dorë saka, po plotëson ne kështu ti. Lëni ato lule, se mi kanë gjujt lulet. Unë e pres A ke mundësi me plotësu ato petullat me me vrim? pare. E pres. E djeg. Nuk dal. me taku njeri me pare. Kur dal unë, dal se më pëlqen. Nuk jam për të shit. Po normal, një gjatë është, mashkulli që ban mas tet, normal që të ban për vedi, kur të rrinë afër, të rrinë ban mas tet, ai, a kupti, jo këto dredharok që vinë e gjujnë një herë, edhe më me thonë, hi, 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 zhveshu, nis këtë nis atë, nis atë piçkën e nënës tane ta nisit, motrës tane. Tregohet me fakte. Kur dashuria tregohet me fakte, Fiks. është kur Ti tregon fakte, bën mas mirë, mrapa kur të takoj unë nuk du lek, kur të takoj unë takoj për qef, nuk takoj për me mua ti mu lek, kur bëjmë dashuria, seksa, si të tashu. A kupton? Ti, ti demonstron, dhe më thonë, atë që ke zemrën e mirë që ke për mu dhe dashurinë që ke për mu, se ti bën mas mirë, një dhuratë, gjana, më suporton, më rrinë afër, më bën mu një mirë. Kjo është në kuptimin prej larg se normal, tash një që janë në Amerikë, ku kena për ta taku? Nein. Ama, unë kur ta takoj, ndoshta atë që është në Amerikë, o në Zvicër, o në Gjermani, që mund ta takoj mas do kosh, Tën. unë kur ta takoj, unë nuk du lek me marr lek mu në dhomë të hotelit, unë s'jam kurvë që shiten me lek. Unë un takoj sepse ma ndjen zemra, edhe bëj gjëna për ty pak kështu, pa më lënë gjë, se s'jam unë kështu në shitje. A kupt, këtë do të me kuptu. O Toni, faleminderit Toni. Fjalë boshe. Nuk nuk du unë dashuri me fjalë, me vepra o shok, vepra, hajde bu për mu, bam. Fiks. Merr lojrat, ti je n- në në lik të l- gjithmonë të mirë. Kjo dashuria si e shprehni me vepra, apo lek ti i dërgu ka të tjerat, tu Hajde djalë, s'fal keq se han kokër bllokët pa shëzorën. shko ka jo. Toni, faleminderit. A ke mundësi me mi plotësu i, z- i zët cop, i të petohet me vrimë, o Toni? Normal, mër femrën, nëse ti një femër i thu se jam të dasht, duje me vepra. Bo diçka për to, bëhet lumtur. A me fjalë, me fjalë tu krejt o shok. Sa majtë për je, faleminderit. Mundon me majtë veten? Je ma ndershmja TikTokut, pa më thot uzëri. Po jo mërë se ka femra të ndershme sa dush si unë këto që nuk janë shit. Pasha zotin, Ato që janë shit ju kanë dalë fotot e gjanat, ato e kanë njëna dhe të vinë edhe keq orti, se ndoshta edhe mirë besimi nisin, po. Edhe asë gjë s'ka prit për me e burri ujë. Më ka dërgu 2-3 herë. Ance, edhe kur mo nuk e kum po atë njeri, kur. Kur se kum po, as kur s'm ka thira, kur, as kur s'm ka Je po ngacmu. materialiste, je po, je po pres ti s'lidhem unë me i fukara. Tu qenë se kam Oj, mundësi me Mira, zgjedh këto Ose e vret si që kryja vetë, ose të shka ndrulli ai. Ka qenë shumë pare ai mu. Mu hupi ai njeri. Mu më kanë thonë disa herë njerëz për mi lënë atë e, i banin për me mnis lekë dhe nuk kam pas besim, nuk e di pse kam si frikë se më shohin e e më. Isha të nis për, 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 për Zvicër, unë isha në Shqipëri, në Shqipëri, mi qoj, në më të nënës edhe haj. Ja, unë i banin së në jap, se s'më lejohet me morë lek. Ja, ja, se mu mi më qoj me kërkojnë dhe llogari. një ja dhash nënës, e.